Po në çështjen tonë, në marrëdhënie direkte me shqiptarët, ka një njohje të Shqipërisë vetë Biden, ka një lloj afrimiteti? Edhe kjo duhet ta themi me kënaqësi, po të mendjet shqiptare do flinin, do ta thoja kështu, mendjet shqiptare do flinin më të qeta me zotin Biden, për faktin sepse zoti Biden, duke qenë kryetari i komisionit të Senatit, kryetari i komisionit jashtëm në Senat, është marrë aktivisht, seriozisht dhe thellësisht kur ishte çështja e konfliktit Jugosllavi, kur erdhi çështja për sulmet ndaj Beogradit, në çështjen kosovare. Pra, mund të themi pa hezitim se është një njohës i mirë, është një njohës i mirë, madje do thoja, i çështjeve rajonale të Ballkanit, dhe aq më tepër i çështjes son më sensitive, e çështjes Kosovës.